Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. Ndërheqja e kryetarit të komisionit anketues për ndodhitën 24 dhjetorit Borçë Davidkovski dëshmon se në Maqedonicë në demokracia dhe se vendi nuk ka persona të pavarur. Njëresh madje dëshmon se dallimet mes VMRO dhe pamënesë së LSDM-s janë shumë të mëdha. Ky komision duhet të përfundojë punën deri në shtator para përfundimit të raportit të Komisionit Evropian për Maqedoninë, por kjo si duket do të zgjatet ndërsa njerësh është dhe një lezes për raportin e Komisionit Evropian për shtetin. Ish diplomati Denko Maleski për Journal Plus thotë se problemi është i rëndë se me 24 dhjetor u kryet cenim shumë i rëndë dhe serios i demokracisë në Maqedoninë, ndërsa hapa që pasuan për fat të keq nuk ishin përkatës, sepse në vend që politika të merret me atë problem dhe shoqërinë në Maqedoni, u nis me disa programe dhe plane për shkatërim me në pushtetit dhe u humb shumë kohë. Nuk është puna vetëm që të arrihet kompromis, aty duhet të konstatohet e vërteta, nëse më të vërtetë është shkelur kushtetuta, nëse është shkelur procedura parlamentare dhe në qoftë është shkelur çka duhet të pasoj. Unë atëherë dash një deklarancë se duhet më njëherë të vërtetohet përgjegjësia, të pasojnë dorëheqje dhe të ketë kërkim falje për këtë qëllim. Tani humb shumë kohë dhe ajo bëhet pjesë një pazari politik që në fund nuk premton se do të jetë mirë për demokracinë e Maqedonisë, për shkak se aty nuk duhet të ketë pazar, duhet të vërtetohet nëse është shkelur procedura parlamentare dhe nëse është shkelur, atëherë të pasojnë masa konkrete, por nëse është shkelur nga të dyja palat, çka do të bëhet në të ardhmen me bojkotin parlamentar, deklaron Maleski. Do thotë nuk ka 5 persona të pavarur dhe politika dëshiron gjithçka që të mbajë në duart e saj dhe gjithçka të bëhet pjesë e ndonjë marrëveshje politike, vlerëson Maleski. LSDM në momente ka dy ndonjëherë edhe tre udhëheqës. Kjo u pa në bisedimet për vazhdimin e punës së komisionit për 24 dhjetorin. Këtë tha sot kryeministri Nikola Grueski në përgjigjen e fillimit të shënimit të punëve në ndërtimin e rrugës për lagjen Sonçevgrad deri në Sopisht. Në LSDM një njeri jep komandë, por ndodh diçka tjetër, por edhe ai vet nuk di çfarë i ka ndodhur, pasi që ai thotë të shkojnë gjathtas, ndërsa ata shkojnë majtas. Mua më vjen keq që është ashtu, pasi nuk mund të përfundojmë disa punë me rëndësi për shtetin dhe ajo që vendi mund të ketë pasoja, ka thënë Grueski. Ai pranoi se mosgjidhja e çështjes së komisionit do të reflektohet në raportin e Komisionit Evropian, ndërsa mund të rezultojë edhe në mosmarrjen e rekomandimit për fillim të bisedimeve. Problemet brenda LSDM-s direkt do të reflektohen në problemet e shtetit dhe kjo është serioze. Shpresoj që LSDM do gjejë mënyrë që të konsolidohet në brendi dhe të ketë një udhëheqësi në interes të shtetit, potencoi Grueski. Zëvendës kryeministri për integrim e Fatmir Besimi ka kërkuar që në afat sa më të shkurtër të kapërcet situata me blokimin e komisionit. Si pas ti, formimi komisionit anketues për ngjarjet e 24 dhjetorit është një nga aspektet themelore të marveshjes politike nga një marsi i cili u arrit me ndërmjetësimin e bashkimit e Europian, do të rishikoj rethana që solën deri dhe këto ngjarje dhe do të përgadis një raport objektiv. Komisioni u përcaktua me konsensus mes faktorëve të prekur politik dhe në periudhën e kaluar, komisioni punoi vazhdimisht me qëllim që në afat sa më të shkurtër të përgatitet ky raport. Kjo po ashtu përshëndet nga Komisioni Evropian si një sinjal pozitiv dhe kuraj që identifikojnë arsyet që çuan deri në ngjarjet e 24 dhjetorit dhe të adresojnë në mënyrë të përshtatshme. Besoj se për procesin e integrimit është thelpsore që të kapërcet në afat sa më të shkurtër dhe komisioni të vazhdoj punën e ti, kundërprerja e punës së komisionit rezultoj pas dorëheqjes së kryetarit të komisionit, pasi që e njëta do tjetë subjekti vlerësimit nga ana e Komisionit Europian në raportin e vjeshës për progresin e Republikës së Maqedonisë, dhe nëse nuk tregojmë progres në atë drejtim, kjo mund të ndikojë negativisht në vlerësimin që do të marrë në pjesën e kritereve politike, thuhet në komunikatën e lëshuar nga zëvendës kryeministri Fatmir Besimi. Antari i Komitetit Ekzekutiv të VMRO dhe PMNES dhe antari i Komisionit Hetimor për 24 dhjetorin Ilija Dimoski ka dërguar thirrje deri tek antarët e LSDM-s Ljubomir Fërçkovski, Renata Treneska Deskoska, që të vazhdojnë me punë javën që vjen. Dua të dërgoj thirrje dhe iniciativë deri tek antarët e komisionit të propozuar nga LSDM në 5 ditët e ardhshme, në termin dhe vend ku ata do të kishin zgjedhur të vazhdojnë me dialogun dhe diskutimet, por edhe me vazhdim konkret të seancave dhe me punë të përgjithshme të vetë komisionit. Tha Dimoski. Sot, Ministra e Punëve të Brendshme Gordana Jankulovska deklaroi se MPB-ja vepron konform ligjit dhe urdhrave nga institucionet kompetente dhe se nuk i paralajmëron aksionet policore. Ajo këtë potencoi duke u përgjigjur në pyetje të gazetarëve për arrestimin e Pasko Kuzmanit. Ministri i Punëve të Brendshme kur të marrë urdhër nga prokuroria, siç ishte në rastin konkret, menjëherë vepron pa kurfar konsultimesh dhe informacionesh. Ajo është praktike secilës ministrit të punëve të brendshme në botë, për shkak se vetëm ashtu do të jemi të përgatitur të përgjigjemi në çdo moment kur prokuroria
Shqipëria nga ne kërkon një gjë të tillë, deklaroi Ankulloska. Nëse në këtë moment MPB merr ndonjë urdhër nga prokuroria dhe gjyqi, ajo më njëherë zbaton dhe për këtë nuk është patjetër të informohet as ministri as funksionarët më të lartë shtetëror për shkak se ndaj kryerjes së punës profesionale të mos ndikoj asnjë vendim politik, thekson ministra Ankulloska. Nikola Poposki ka njoftuar sot ministrin e ri të punëve të jashtme të Greqisë Evangelos Venizelos, si dhe në korrespondencën e kryeministrit Nikola Gruevski me homologun Andoni Samaras, edhe Venizelos nuk ka shfaqur dëshirë që problemi i emrit të zgjidhet në nivel më të lartë politik. Poposki ka thënë se propozimi i kryeministrit Gruevski mund të përshpejtojë procesin e negociatave, por ministri grek ka heshtur që të dy ministrat janë takuar në Bruksela e grek për shkak të mbledhjes së rregullt të ministrave të Bashkimit Evropian, kurse Poposki për shkak të Këshillit për Stabilizim dhe Asocim. Si pas informatës së dal nga e shoqja e ti Marina, gazetari Tomi Stavkezharovski nga sot fillon me gre e furie. Në takimin e fundit me burin tim, ai u ankua që ishte tepër i pakënaqur me sjelljen e institucioneve ndaj tij. Ai theksoi që nëse deri në fund të javës nuk merr përgjigje se çka do të ndodhë me të më tej, në shenjë proteste do të fillojë greve në Uris. Në të njëjtën kohë, tek sindikata e gazetarëve rritet shqetësimi me kalimin e muajit të dytë të paraburgimit të Kezharovskit. Ata mbështesin vendimin e tij dhe theksojnë që si garancion për lirim nga paraburgimi dhe mundësia e mbrojtjes në liri është ofruar dhe prona e tij. Ata janë në pritje që deri në fund të javës gjyqi të marrë vendim pas një kërkese të tillë. Gjatë kësaj jave Kezharovski i kalon edhe muaj i dytë i paraburgimit pasi u arrestua në aksionin likuidimi. Nuk kam asgjë kundër të rinjve të LSDM-s për blerje libre nga Slavko Janevski dhe Bozhin Pavlovski. Edhe unë i kam ato libra në shtëpinë time. Lusimi nuk e konteston veprën e tyre letrare. Do t'i kisha përositur të rinjt socialdemokrat, zatën derisa lexojnë libra të këtyre autorëve, t'i lexojnë edhe dosjet e tyre që janë publikuar, do të jetë mësim për ta. Kështu do të hyjnë në karakterin e heronjve autor dhe do të mund që më lehtë të mësojnë periudhën në të cilën e kanë shkruar. Këtë deklaratë me shkrime ka porositur kreu i lustrimit Toma Agjev, si reagim të disa komenteve në opinion për lustrimin e akademikëve të Ashamit. Avokati i popullit i Shqipërisë në bashkëpunim me pakicat në Shqipëri do të formojë grup të përbashkët pune, detyra e të cilit do të përgatisë raportet për gjendjet dhe të drejtat e pakicave në Shqipëri, e cila më pas do të dorëzohet në parlament dhe tek qeveria shqiptare. Këtë kanë dakorduar përfaqësuesit e pakicave në Shqipëri në takim me avokatin e popullit në Shqipëri Iglito Tuzani, në kuadër të akademisë pesditore të pakicave që grupi shqiptar për të drejtat e njeriut organizoi në Moskopole. Vasil Sterkovski, përfaqësues i pakicës maqedonase, ka thënë se detyra e grupit punues do të jetë që të përgatitë raport për gjendjen momentale të pakicave në Shqipëri dhe kërkesa që ato i kanë në përmirësimin e gjendjes së tyre në Shqipëri. Me rastin e tre vjetorit të opinionit këshillëdhënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, ministri i punëve të jashtme Republikës së Kosovës Enver Hoxhaj ju ka dërguar nga një letër falënderimi të gjithë shteteve të cilët e kanë mbështetur Kosovën në këtë proces. Në telegram ministri Hoxhaj ka shprehur mirënjohjen e popullit dhe qeverisë së Republikës së Kosovës për qeveritë respektive për përkrahjen që i kanë dhënë pavarësisë dhe shtetësisë së Kosovës në GND, duke shprehur pozicionin e tyre në favor të pyetjes se a është deklarata e pavarësisë së Kosovës në pajtime të drejtë të ndërkombëtare. Vendimi i gjykatës ndërkombëtare është një argument mbështetës shumë i rëndësishëm për të drejtën e Kosovës për vetëvendosje dhe shtetësi, i cili është pasur nga veprimet të suksesshme dhe shtëndërtimit dhe konsolidimit që kanë luajtur një rol vendimtar në justifikimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, shprehet Hoxhaj në letër. Zëvendës kryeministri sirian ka njoftuar se Rusia dhe Siria janë duke diskutuar mundësinë që Moska të japë një kredi Damaskut. Zëvendës kryeministri Qadri Jamil ka thënë se kjo çështje është diskutuar të hënën në takim me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov në Moskë. Ai ka thënë se qeveria siriane shpreson për të arritur marrëveshje për këtë deri në fund të vitit. Jamil gjithashtu ka thënë se të gjithë marrëveshjet për kontratat kontraverse ruse për dërgimin e sistemit raketor S-300 në Damask ende qëndrojnë. Lavrov në anën tjetër në takim ka thënë se qëllimi i një konference të propozuar ndërkombëtare duhet të ketë qëllim përjashtim e të gjithë terroristëve dhe ekstremistëve nga Siria. Rusia është një latë regjimit të presidentit Bashar al-Assad, mirë po gjithashtu në të njëjtën kohë ka kërkuar që të organizojë së bashku me Shëmat një konferencë për paqe në Siri.
Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbëçi.